Selamun alaikum musliman. Po mundohemi shkort me kallzu se qysh me fal saleh kur je në mjet të udhëtimit, në vetur, në tren, në aeroplan. Manë men, jo mul ekstra knena, jo ka është ai i cili e vozit, po shkak se po du me thënë që në qofë se je ai i cili e vozit, atëre nale vllau jam. Mirë po je këto, nuk të vetë kërkosh, je për mas, nuk të vetë kërkosh, nuk të nalin veturën, je në tren, nuk e nal ai. Je në aeroplan, ai nuk e nal aeroplanin. Edhe ti obligohesh me fal. Për shembull, mu kur erdha tash në pushim, më ra me fal sabahin pikrisht në këtë formë. Para se me hyp në aeroplan nuk ish hi ala koha e sabahit, të se me fal sabahin para se me hi koha. Pikrisht kur u ulëm në aeroplan, filloi veç me hi koha, realisht kur u nis aeroplani, u duf me fal saleh. Edhe kjo më shtini me bë këtë video me lejen Allahut azza xal është sqarim për musliman. Është dallimi i madh musliman, a je të fal saleh vullnetar apo je të fal farzën? Kur je të fal saleh vullnetar, atëre fal ulën pa pik problemi. Edhe për çef mundesh më fal ulën. Je të fal vullnetar. E në qofse, po thojna, ki vudu, je hyp, është të vëzit dikush, ti ki vudu, don me fal 2 rekate, është koha 9-10, don me fal salat të duha, don me fal namaz vullnetare, është natën, ki vudu, je i koncentrum, me lexu se lexon kisha më fal, por vullnetare, falosh lirë. As nuk ki nevojë me lyp kiblën, as kur gjatë qysh je në mjet të udhëtimit, falësh. Tash kena më munu me kallzu edhe formën se qysh mundesh me bë. Mirë po, kur je të fal farzën, atëre do të më munu njeri sa ma shumë me i pru kushtet të saleh. Për shembull, drejtimi pe kibles. Por vudu është qartë për musliman, duhet me pas për të dyjat, po këta na kem të folë, kjo është e qartë. Mirë po dojna me fal, kena vudu, edhe po dojna me fal farzën, është mirë edhe duhet me lyp kiblën sa të kish mundësi, kur je të fal farzën. Nëse kibla të bjen kështu, atëre falësh kështu. Nëse kibla të bjen kështu, atëre falësh kështu. Nëse kibla të bjen kështu, atëre ti do të më kthy kështu, edhe më fal. Edhe në qovë se ki mundësi më qunë kam, për shembull, e kini një bus më të madh, mundesh më qunë kam, falesh në kam, e kur bjen puna me ranë ruku, bjen ruku, e kur bjen puna me ranë sejdë, atëre ulesh edhe ban sejdën sa të kish mundësi. Nëse ki mundësi, shif tashti, a ka mundësi në më qunë kam? Jo, atëre unë obligohen a më fal ulën. E kur obligohesh më fal ulën, atëre falesh ulën. Në aeroplan, a ki mundësi më qunë? Jo. O nis aeroplani, si kur rasti që është kallzova. Do më thënë, o nis aeroplani, ata nuk lanë, ata dojnë që ti më lidhë, nuk lanë ma më qu, nuk do mundesh më dalë kërkon më falë. Dohet më falë në karik, a mundesh më qunë kam? Jo. A mundesh më drejtu ka kibla? Jo, ti mundesh me provu. Mirë po jo, se halo pa unisaj e shet që ka dredhu kiblën. Mundesh me provu, më drejtu, në qofë se ki mundësi. Mirë po kur e shet që s'ki mundësi, atëra Allah azza xal ta pranoft, qysh ki mundësi. Mirë është me provu, më drejtu ka kibla. Mirë po kur e shet që s'po monesh, se halo pa e gjithë ti mirë kiblën, a e ka ndru drejtimin, do më thonë, bëhet e pamundsme për ty, të edhin qysh livrit aeroplani, kur është në tokë, livrit të sa drejtohet, kur të del në ajër ma ashtu kështu livrit, halo pa e gjithë ti mirë kiblën me ato mjetet e tua, ose me në formë tjetër se qysh e gjanë kiblën, a e ka livrit me drejtimin, do më thonë e shet që bëhet e pamundsme me gjithë kiblën, atëre falesh ulën qysh je. Qysh falesh ulën? Kështu musliman. E merr tekbirin fillestar, Allahu Akbar. Ulën, edhe i lidh duart, edhe lexon ata që lexon gjithmonë saleh. Tash ka orë puna po don me bë rukun. Në ruku i qet duart. Allahu Akbar. Edhe thu duan, edhe lakohesh kështu. Pak. Tani semi Allahu liman hamida. Tani kur të bësh në sejdë, nëse ki mundësi me qit duart përpara, edhe më afru te kjo, atëra afruhesh sa të kish mundësi. Për shembull, në këtë mjet të udhëtimit, elhamdulillah kështu monesh, drejtohesh këtë për para. Shef, edhe ban sejdën kështu. Tani, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Këtërën sejdë. Tash, Allahu Akbar. Edhe qohesh në rekatën e dytë. Nuk qohesh se s'ki ko qohesh, drejtohesh në rekatën e dytë. Edhe i lidh duart, edhe lexon elhamdulillah, e lexon surën. Tani hapet në ruku. Allahu Akbar. Tani drejtohesh për ruku, semi Allahu liman hamida. Duart i man
poshtë nuk ki nevojë me qit duart këto, për shkak se edhe në ruku kur je mund të më mop. Mirë, po nëse i lidh këtu nuk ka të keqe. Nëse i lidh këtu kur gja, ashtu kështu është. Sonë nëse i lidh duart kur çohesh për rukus këto. Domethënë, nëse e bën ai gabim, mos është shqetëso, për shkak se nuk e mësu më fal kështu. Ka mundësi që e bën ai gabim. Mos është shqetëso, ka dale. Ki vakt, domethënë, je veç do të them tash ki kohë. Lut Allahun azza wa jall me ta lecu. Tani e ban apat rekatin e dytë sejdet edhe ulesh në ulin e fundit edhe kam ti man normal, qëndrimin e man normal, e thuhet tahiyatin, i thos salavatet edhe jap selam. Nëse je të fal sabahin. Nëse je të fal drekun edhe kindina musliman, edhe je në udhtim, atëherë je në aeroplan, je në udhtim, ka hi koha e drekës. Atëherë më mirë prit derisa të zhdryp aeroplani edhe fale drekun kur zhdryp. Mirë po, nëse thu po është rrezik që mi koha e drekës për shkak se 4 orë udhtim. Atëherë e fal më mirë në kohën e kindis, i fal 2 rekate drek, 2 rekate ikindi për shkak se je në udhtim. Je në udhtim edhe e fal kur je zhdryp e aeroplanit. Më herë, edhe akshamin e musliman, ka hi koha akshamit, je në aeroplan. Prit kur zhdryp, e fal akshamin edhe yatsin kur zhdryp. Ka kalu koha akshamit, nuk ka lidhje për shkak se je udhtar, e fal akshamin tani e fal yatsin masi ke zhdryp e aeroplanit. Problemi është sabahi. Sabahi kalon, edhe sabahi nuk mundesh me lan, hajtë se e fali masanina, kështu s'mundesh. Sabahin e fal, qysh e kallzum me lejen e Allahut azza wa jall. Mirë po, nëse edhe akshamin do me fal, edhe yatsin e fal në këtë formë me lejen e Allahut azza wa jall, edhe elusim Allahun azza wa jall me na pranu.